Vetëm pak ditë na ndajnë nga dita botërore e autizmit, një çrregullim që sipas organizatës botërore të shëndetësisë prek 1 në 100 fëmijë globalisht. Por statistikat në vendet e caktuara janë akoma dhe më tronditëse. Në Amerikë për shembull, 1 në 36 fëmijë është i prekur nga autizmi, çrregullimi i cili nuk është i dukshëm fizikisht, gjë që e bën akoma dhe më të vështirë për ta identifikuar. Por cilat janë shenjat që prindrit nuk duhet të neglizhojnë? A është vërtet vaksina shkaktare? Si mund të trajtohet? Çfarë përmirësimi duhet të presim? Dhe shumë pyetje të tjera do të marrin përgjigje prej një nga eksperteve më të mira të vendit ton, analiste e sjelljes e certifikuar, që nga viti 2014 themeluese dhe drejtuese e Qendrës Shqiptare të Autizmit, mikeshe përhershme e të Dielës Shqiptare, Denata Toçe. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Ndërkohë, për të gjitha pyetjet që ju keni në lidhje me spektrin e autizmit, ju lutem në Instagramin tim, sapo kam publikuar foton me Denatën, dhe ju mund të na pyesni dhe ne përgjigjemi. Denata, shumë prindër thonë, po fëmija im deri në moshën një vjeç ka qenë mirë, apo një vjeç e gjysëm, si ka mundësi që ndryshoj? Autizmi është nuk është vetëm një formë, merë disa forma tek fëmijët. Dhe ky është një nga gabimet padashur që prindit bëjnë gjatë vëzhgimit, edhe pse një pjesë të prindërve janë shumë të kujdesshëm gjatë vëzhgimit të fëmijëve të tyre në rritjen dhe në zhvillimin e tyre. Sërisht, duke qenë se është jo vetëm një lloj autizmi, pra është një spektër gjërë, ndonjëherë format e leta të saj nuk shfaqen që në moshë të hershme. Po format të rënduara të autizmit mund të vijnë re edhe në moshë më të hershme. Madje edhe 9 muajsh ne mund të shohim ato dritat e para të kuqe ose ato elementet e parë që na tregojnë ne që mund të kemi një vështirësi tek fëmia. Për shembull, por që herët një prindër i kujdesshëm edhe një profesionist, nëse ne do kishim mundësinë që ta identifikonim me profesionistët e konsultoreve, pediatrët që i shohin që herët fëmijët e tyre, ne mund të shikojmë për shembull ose mund t'i bëjmë disa pyetje prindërve si luan fëmia. Si e vendos kontaktin? A ka filluar të buzëqesh, të japi buzëqeshjet e para, jo vetëm të buzëqeshi me veten e ti, po fëmija do duhet buzëqeshi dhe në bashkëveprim me tjetrin. Pra në këtë rast me nënën, me të afërmit, me babain, me vëllezrit, me motrat. Dhe kjo nuk ndodh në mënyrë spontane dhe vetëm në mënyrë periodike, pra disa herë, po do duhet ndodhi gjatë gjithë kohës. Pra, dhe pyetjet që i bëhen prindit do duhet të diferencohen kur është, ose çfarë është e normalizuar ose e naturalizuar në sjelljen e fëmijës, diçka që duhet të ndodhi më së shumti në sjelljen e fëmijës. Pra fëmia mund të buzëqeshi disa herë, po fëmia nuk e bën këtë në mënyrë frekuente, pra në mënyrë të përsëritur, që të jetë më së shumti fëmia dhuron buzëqeshje, dhuron shikim, në një farë mënyrë ardhit krijon marrëdhënie me prindin, Kjo marrëdhënie duhet të jetë e vendosur në mënyrë të vazhduar. Nëse është një marrëdhënie që hera herë ndërpritet, do duhet parë me shumë kujdes, sidomos nga profesionistët, thash që e shohin që herës se prindi në një farë mënyrë nuk e ka informacionin që të mund kujdeset për këtë gjë. Ose loja që fëmia merr, si vepron fëmia me objektet? Si reagon? Si reagon, ai kap që herët, pastaj në moshën 6 muaj ku qëndron ndenjur, arrin ti manipuloj ato, pastaj në moshën 9-10 muajsh arrin të eci këmbadorazi, cilëtimi me cilën ai ecën. Ka fëmijë që nuk ecin këmbadorazi, po mënyra se si manipulojnë ambientin, mënyra se si ai ndërton marrëdhënie dhe me ambientin dhe me vëmendjen e vendosur tek tjetri. Është një vëmendje e vendosur që her pas here ne e bëjmë, po jap një shembull konkret. Kur ne marrim një objekt, po dhe shohim tjetrin, si për të komunikuar, a ta marr? Po. Fëmijët e vegjël bëjnë pak a shumë të njëjtën gjë, kur prekin një lodër, shohin dhe adultin, si për të thënë e bashkëveproj me ty dhe me ambient. Mundem apo jo? Patjetër, dhe kjo është një sjellje natyrale sociale që vjen tek fëmia. Dhe nëse këto element nuk janë prezente në sjelljen e fëmijës, duhet jemi të kujdesshëm që të prekupohemi dhe t'i shohim pastaj në kohë, nëse këto vendosen si sjellje, se ndonjëherë jo të gjithë fëmijët i vendosin në kohë. Po kur vendosen në kohë, këto janë mirë dhe mund kemi plus minus ditë apo javë ose muaj, sidomos fëmijët që janë të vegjël duhet kemi shumë kujdes se një muaj është një diferencë shumë e madhe, krahasuar me një fëmijë që është më i rritur. Ju e dini që fëmijët në javët e para, në 2 vitet e para, rritja konsiderohet me javë. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm, javë pas jave arrin fëmija të zhvillojë ato element të rëndësishëm të zhvillimit të tij. Shiko, çdo fëmijë ka një zhvillim të tij.
Pra ka fëmi që ecin ose bëlbzojnë shumë herët, të tjerë që ecin apo flasin më vonë. Kjo ndoshta e bën pak më të vështirë për prindrit për të daluar nëse janë element autik apo jo. Më thënë, çfarë do të na këshilloje? Se nga ndonjëherë nxitojnë, dhe thonë, o po bon, nuk po flet, mos është autik, po ecën, pse s'po ecën, do më të gjitha këto shenjat që thënë. E para, unë mendoj që çdo fëmi do duhet kaloj një screening test, një test vlerësus. Unë do ta këshilloja që ne duhet, edhe si shtet duhet ndërmarim iniciativa që çdo pediatër në konsultoret mund të ketë një test vlerësues të fëmijëve që të mund ta shikojmë vetëm një screen komplet nëse ky fëmijë i ka parametrat e zhvillimit në rregull apo jo. Kjo, që në moshë të hershme, shumë e rëndësishme. Në moshë e dyta, që herët të shohim parametrat e 1-3 muajshi, 6 muaj, 9 muaj, që herët. Pediatrit e bëjmë, po duhet shohim dhe ato parametrat sjellor. Qa sjellësh bën fëmija? Këto parametrat e zhvillimit janë teste që mund t'i bënde prindrit vetë. Teste të risku të moshës së hershme ekzistojnë, mjafton të që standartizohen dhe të atashohen në konsultore tona, do ishte një ndim shumë e madhe për prindrit, që t'i bëja lërë që herët. E dyta që shumë e rëndësishme... Në cilat shtete bëhet këtë test, për shumë? Në Amerikë bëhet. Në disa shtetet Amerikës, në pjesën më të madhe të disa shtetet të Amerikës, që në vitin 2012-2013, kur ndërhyrja hershme si pas të dhënave shkencore, evidencave shkencore, mori një hovë shumë të madhë në raport me efektivitetin e saj dhe madje dhe rimëkëmbjen, u folë për një mëkëmbjen nga autizmi, nga doktoresh profesor Debra Fej, një nga persona që është dhe lider përsa i përket identifikimit të hershëm të simptomave të autizmit, dhe është lider në neuroshkencë, ajo foli për herë të parë në studimin e saj, për herë të parë, si replikim në fakt, kanë folur dhe më për para, po një replikim, ku ajo e mbështeti dhe njëherë, do me thënjen e ndërhyrje së hershme, dhe për herë të parë u folë se sa rëndësishme është në mëkëmbjen e autizmit, ndërhyrja dhe intensiteti në moshë të hershme. Çdo me thënë, në rast se ne gjithmonë, në të gjitha sëmundjet që flasim, është spektër, nuk është sëmundje, po flasim për sëmundje. Pra sa që jemi në kujdes shëndetit, ne themi që ndërhyrja në fazë të hershme, ndihmon, ndikon, etj. Për kancerin, për këtë, për këtë, për këtë. Për autizmin ndikon? Pa diskutim që po. Si? Sepse, po leta mendojmë që truri i njeriut ende nuk ndalon së formuari. Pra, edhe pse fëmija lindë, në të mos në 3 vitet e para, fizikisht truri ende nuk ka përfunduar së formuari. Pra, ka një elasticitet, do të thosha një plasticitet, ka që të fort, që ne mund të arim të stimulojmë atë dhe të japim mundësin që ky lloj stimulimi të jetë funksional për fëmijën. Në momenti që fëmija nuk arin për shkak të vështirësisë që ka, shkak se ka lindur me këto vështirësi, nuk ka arin që të ketë këto funksione në mënyrë prevazive të përhapur në disa element të fushave të zhvillimit të ti, atëherë ne mund të stimulojmë të në mënyrë mekanike fillimisht. Pra, në përmjet terapisë, dhe çdo lloj stimulimi jo vetëm në terapinë individuale me profesionist, po dhe stimulimi nëpërmjet prindërve, stimulimi nëpërmjet edukatorëve dhe çdo aktori që merr pjesë në jetën e fëmijës gjatë jetës së përditshme është fundamental, është thelbësor. Përpara se të kaloj tek terapia e fëmijëve, a duhen trajnuar prindrit dhe a kemi ne? Trajnimi i prindërve për mua do duhet ekzistojë jo vetëm sepse përballemi me fëmijët me vështirësi. Për mua trajnimi prindit duhet ekzistoj që në moshë të hershme, edhe nëse nuk ka një fëmijë me vështirësi prindje, sepse asnjëherë nuk i dihet. Stimulimi i hershëm është thelbi i zhvillimit. Dhe kjo do jetë si një kulturë për të ndryshuar dinamikën e sjelljeve që prindrit bëjnë që në moshë të hershme me fëmijët. Telefoni, vendosja telefonit për para se fëmija të ushqehet ose gjatë ushqyerjes, vendosja telefonit për ta mbajtur në qetësi fëmijën, vendosja televizorit dhe telefonin për ta vënë në gjumë, vendosja telefonit dhe televizorit për të aktivizuar lojrat, dhe pse jo, prindit mendojnë që fëmijët mësojnë ngjyrat, shkronjat, numrat, lojrat nëpërmjet telefonit dhe shumë elemente të tjera. Më fal, ndikon telefoni? Kjo ndikon tek fakti që fëmija, truri i fëmijës, është bërë një studim shumë interesant që tregonte dinamikën me të cilën truri mëson dhe dinamikën me të cilën truri pasurohet. Janë dy gjëra të ndryshme. Thelbi i pasurimit me informacion nuk merret nga një dinamikë kaq e drejtë për drejtë siç është shfaqja e lojrave apo e çdo lloj konfigurimi nëpërmjet pamjeve telefonike. Tani telefoni apo elektronike. Është okay apo jo? Jo, nuk është okay. A nuk është nuk okay? Nuk ndihmon, nuk shkakton, pra duhet të jemi shumë të qartë në këtë gjë. Elementët ambiental, siç mund të jenë elementët elektronik,
nuk shkaktojnë autizmin per se, por nuk ndihmojnë fëmijët që janë në vështirësi. Përkundrazi, mund edhe të përkeqësojnë situatën në qoftë se fëmia ka vështirësi të çrregullimeve të folurit, të çrregullimeve të zhvillimit neurobiologjike dhe çrregullime të tjera të natyrave të zhvillimit. Vaksina e cila përfitet kaq shumë që sidomos shfaqjen e spektrit të autizmit tek fëmijët, prindrit e lidhin bëri vaksinën dhe pati këtë, do të thënë lloj reagimi. Është një lidhje me kohën Arditi, sepse vaksina korrespondon në moshën 1 vjeç kur fëmia fillon dhe thot fjalët e para, ato 5 fjalët, 10 fjalët e para dhe korrespondon fatkesish me këtë moshë. Dhe aty vjetre kur është si puna saj kur arrin një zhvillim kur një, po marr një shembull ndoshta me mbjelljen e një lule, kur lulja nuk arrin të mbillet në një terren të përshtatshëm, ajo mund të krijojë një potencial minimalist, por nuk arrin të krijojë gjithë potencialin e saj. Nëse mbjell në terrenin e dur, krijon potencialin më të mirë të mundshëm. Në këtë sens, vaksina vjen në periudhën ku nuk e ndihmon që fëmia të arrijë potencialin më të mirë të mundshëm. Dhe është një trigger që mund të lidhet, pra bën një link jo natural midis, pra një lidhje jo naturale midis zhvillimit të fëmijës dhe vaksinës. Po deri më sot, dhe fatkesish, këto informacione kanë dalë në vitet 90, në vitin 1998, ku Hotez dhe Wakefield, mos gaboj, dy nga shkencëtarët që merreshin drejt për drejt me vaksinën, nxorën të dhëna fallso mbi rritjen e numrit të fëmijëve me autizëm si pasojë ingredientit që kishte vaksina. Dhe një nga ingredientet ishin metalet e rënda siç është mërkuri. Po në fakt, shumë shpejt në vitin 2010 u vërtetua me studimin e parë që nuk ka asnjë lidhje të drejtë për drejtë midis vaksinës. Sot numërohen dhjetra dhe madje qindra studime që tregojnë që nuk ka një lidhje drejtë për drejtë midis vaksinës dhe autizmit. Kjo është edhe një nga pyetjet që bëjnë në Instagram. Nuk ekziston. Sepse kështu thonë, domethënë që kur ka bërë vaksinën e fruthit, kushuriri im korrespondon. Nuk është më njësoj nga ana e sjelljes. Korrespondon, por nuk ekziston asnjë lidhje. Rastësi është një potencial që fëmia në atë periudhë moshe nuk arrin të mund të plotësoj funksionet e komunikimit dhe të marrëdhënies sociale. Pra aty ku do duhet fëmia të japi më shumë rreth njohjes së tij në marrëdhënie dhe në komunikim, aty ai është i limituar. Pra limitet e njohjes, limitet kognitive që quajmë ne në fushën tonë, nuk arrin të përshfaqen atë moshë. Fëmia nuk arrin të flasit. Dikush më shkruan. Qartazi me këtë periudhë. Dikush më shkruan. Desha të bëj një pyetje. Kam djalin që po bën gati 4 vjeç, për pak muaj, por thot shumë pak fjalë. Mund të jetë ky një problem? Çfarë është? Deri në çfarë moshe? 4 vjeç. Është 4 vjeç? Po mbush për pak. Po mbush 4 vjeç dhe po thot shumë pak fjalë, pra nuk 4 vjeç, më duket i rritur pak. Është i rritur? Jo, për mua zhvillim, jo për mua, por për çdo shkencëtar që është në fushën e zhvillimit, zhvillimi nuk mbaron asnjëherë. Po pa diskutim që mosha e hershme është shumë në favor. Është 4 vjeç, flet shumë pak fjalë, do duhet që të kontaktoj me një profesionist të zhvillimit dhe do duhet që të mund të marri drejtimin e dur për ndërhyrje sa më parë të mundshme e mundur. A është epilepsia një lloj autizmi, pyet dikush tjetër? Jo. Epilepsia është një problematik neurologjike që do duhet pa diskutim trajtohet e më vetësuar si e tillë, por epilepsia mund të jetë dhe pjesë e mbivendosur e çrregullimit të spektrit të autizmit. Pra mbivendosja e krizave epileptike ose epilepsisë dhe këtë një neuropediatër dhe neuropsikiatër infantile e shpjegon akoma më mirë, por problematikat epileptike mund të jenë gati 40-47% e fëmijëve me çrregullim të spektrit të autizmit kanë edhe episode të epilepsisë. Dhe këto do duhet që të mund të identifikohen sa më herët jetë, mundu që të trajtohen paralelisht. Dikush tjetër më pyet e njëjta histori, unë kam djalin 4 vjeç, ka sekrecione nga goja. Nuk ka fjalë lidhse, por teke. Zakonisht sekrecionet, edhe pediatrit e zhvillimit e njohin, që pjesa e jargëve që e quajmë ne, tregon një hipotoni të pjesës bukofaciale ose të pjesës muskulaturës së fytyrës, për të cilën shoqërohet zakonisht me një vonesë ose prapambetje një vonesë të zhvillimit. Po këtë do duhet ta identifikoj një specialist i fushës për të parë nëse kemi të bëjmë pikërisht me këtë problematik. Për para 30 sekondash vjen një pyetje tjetër. Autik linda po bëhesh? Nuk e di nëse kur thua bësh. Dhe jo, sepse duhet ta lidhe me një pyetje tjetër. Përshëndetje, është trashëgush me autizm? Është i trashëgush? Atëherë, 20-25% tregohet që kemi faktor gjenetik.
Pra, ekziston probabiliteti që nëse një familie ka një fëmijë me autizëm, apo një person në familie që mund të ketë, që e tjetë pjesë e çrregullimit të spektrit, dhe me qëra fjala jo të gjithë janë kaq qartë identifikueshëm, prandaj dhe format e autizmit janë nga më të ndryshmet, mund të jenë shumë të leta, madje ka dhe shumë individ që mund të kalojnë gjithë jetën e tyre pa identifikuar që janë pjesë e çrregullimit të spektrit të autizmit ose identifikohen në moshë madhore. Por mundësia që të kesh dhe një fëmijë ekziston 20 deri 25% e mundësisë që të kesh një fëmijë. Për sa i përket vaksinës, desha të sqaroja diçka. Po. Edhe doktor Ali Mehmeti e tha para ca kohësh dhe më pëlqeu që e tha, sepse kam të njëjtën tezë në raport me këtë gjë, ishte një gjë shumë e bukur që nëse vërtet do të kishim pasur sot vaksinën si një nga faktorët e autizmit. Në vendin ton numërohen shumë familje që nuk e bëjnë vaksinën e autizmit, po ka dhe vende të tjera që gati llogarisin që 1/3 e autizmit, vaksinën më fal të MMR-s, që shkakton, që mendohet se shkakton autizëm. Dhe të mendosh që ka shumë fëmijë, ajo që ka ndodhur më së shumti është përhapja e fruthit. Dhe ne sot kemi shumë fëmijë që identifikohen me fruth nëpër spitale që ndoshta prindit nuk janë në dieni, por që është i përhapur goxha dhe para ca kohësh mos gaboj dhe me një doktor që ju e ftoni her pas here, deklaroi që kemi pasur dhe pjesën e epidemisë së fruthit para ca vitesh. Dhe është vërtet cili doktor? Aurel Vula, doktor Aurel Vula, më vuri në dieni dhe mua që denada ekziston, janë shumë fëmijë që janë shtruar në spital që janë me fruth. Për shkak se prindrit neglizhojnë ose me qëllim nuk vaksinojnë fëmijët. Si ka mundësi që jo vetëm tek ne, po kjo ndodh edhe në vende të ndryshme, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku sot e kemi prevalencën 1 në 36 fëmijë. Shmanget vaksinë në mënyrë serioze, vaksina e shkruhet. Si ka mundësi që është kaq i lartë, domethënë? Dhe unë dua të pyes e njëjtën gjë, nëse kemi një numër kaq të lartë dhe kemi shmangje të vaksinës, si ka mundësi që është rritur numri? Pra, nëse do kishim një lidhje të drejtpërdrejtë midis vaksinës dhe fruthit, vaksinës dhe autizmit, pra vaksinës së fruthit dhe autizmit. Numri është i lartë e para sepse duhet kemi parasysh edhe stilin e jetesës pa diskutim, faktorët ambiental, kur themi ambiental dhe janë dhe faktorët fizik ambiental. Mosha e nënës. Shiko, çfarë ndikon? Çfarë shkakton? Unë di që ndoshta nuk është zbuluar. Mosha e lartë e nënës. Apo zbuluar. Nuk është zbuluar një faktor specifik. Janë disa faktorë që kryen që çojnë deri në problematik. Për shembull, po një është, do të thënë, studimet janë shtruar tek pjesa e moshës së prindërve. Kur prindit sjellin fëmijën e jetë në një moshë të madhe ose me diferencë shumë të madhe mes njëri tjetrit. Një faktor është stili i jetesës, mënyra e ushqyerit. Stili i jetesës kur them edhe abuzimet që ekzistojnë, abuzime të ndryshme fizike, me droga, me medikamente, me alkool etj etj. Studimet të tjera ekzistojnë faktorët gjenetik. Pra, shumë faktorë çojnë pikërisht tek problematika neurozhvillimore që shoqërohen pastaj edhe me shfaqjen e elementëve të çrregullimit të spektrit të autizmit. Forma të cilat thash janë nga më të ndryshmet, pra të prekur nga lehtësisht deri te format më të rënduara. Kjo është nga që ne themi spektri autizmit. Kjo është arsyeja pse ne themi spektër, sepse nuk është vetëm një formë e tij, nuk është vetëm shfaqja e një forme të tij. Në çfarë ndodh në momentin që prindi kupton që ka elementa autizmit, merret mjekim, çfarë bëhet? Sa mirë do ishte sikur ndoshta vetëm mjekimi do kishte bër ose një mjekim specifik do kishte bër çudin. Dhe madje duke qenë se autizmi mbetet një nga problematikat që shtrihet shumë te forma tek formati i shëndetësisë, dhe shumë formate të shëndetësisë janë përpjekur që ta marrin si terren dhe ta trajtojnë me çdo lloj medikamenti të mundshëm. O sot për sot, një nga elementet më të rëndësishëm ku do duhet fokusohen prindrit dhe të gjithë aktorët që kanë fëmijët në jetën e tyre, është terapia. Sot për sot ka treguar, jo sot për sot, po u bë pak të disa dekada që vërtetohet që terapia është forma më efektive e trajtimit të çrregullimit të spektrit të autizmit, sidomos në moshë të hershme. Pra, si bëhet terapia? Terapia është shumë e lidhur ngushtë me ngritjen e disa objektivave që vjen nga vlerësimi shumë rigoroz i fëmijës. Dhe është një vlerësim që nuk ndodh me orë, ndodh edhe me ditë. Dhe ngri... Unë kam përshtypjen që autizmi, ju keni vite që përballeni, duhet të jetë më ndoshta spektri më më divers, më i ndryshëm. Domethënë sepse siç e ka një fëmijë, nuk e ka një tjetër. Është vërtet. Domethënë kjo është arsyeja që shumë
individual çdo lloj programi që ngrihet për fëmijën. Dhe jo vetëm dhe më vjen mirë që e bëtë të pyetje Ardit, sepse këtu duhet hapim veshët edhe prindrit, po dhe çdo profesionist që merret me këtë fush. Sot për shkak të shpejtësisë dhe të, do thosha unë, dhe të prevalencës shumë të lartë. Pra, shumë profesionistë gjenden me prindër, me fëmijë dhe me prindër që kanë këtë vështirësi. Prindër që sjellin fëmijët e tyre kudo ku të munden. Por do duhet njëherë mirë të kuptohet që vështirësia trajtohet në mënyrë shumë individuale, nuk mund t'i trajtojmë fëmijët copy-paste. Se ne shohim sot që shumë profesionistë marrin përsipër të trajtojnë me një lloj kompetence minimaliste. Të trajtosh një fëmijë me vështirësi zhvillimi është një përgjegjësi shumë e madhe, që do duhet në mënyrë rigoroze të mund të shikosh fëmijën individualisht për çfarë ka nevojë dhe të mos mveshësh syt me një perde që ky është ai fëmia me autizëm dhe stereotipi që do ta trajtojmë në një formë të caktuar. Nuk ka një formë trajtimi. Ka një fëmijë që trajtohet që është shumë i ndryshëm dhe ky lloj ndryshimi është autentik dhe original për çdo fëmijë. Intuita me të cilën ti e trajton në mënyrë individuale është intuit që rritet me njohurit profesionale dhe me supervizimin e dur. Prandaj sot analistët e sjelljes do duhet supervizojnë ose profesionistët do duhet teknicienët. Prandaj quhet teknicienët e terapisë ABA, që sot mbetet terapia më e mirë. Çfarë është terapia quesh, ABA? Terapia ABA është terapia e sjelljes së aplikuar, kështu quhet. E aplikon, është e aplikuar për shkak sepse është e vërtetuar shkencërisht që është një nga terapitë më të mira sot për sot. Dhe ka evidenca të një rritje shumë të lartë të përmirësimit të sjelljes së fëmijës, dhe është një terapi e cila aplikohet me metoda dhe me teknika, të cilën ndihmojnë që fëmia të mësojë aftësitë për të cilat ai nuk është funksional. E ngritur në bazë të këtyre objektivave, objektiva që kanë protokolle specifike, më janë protokolle të standardizuara që ti shikon objektivat, por nuk janë strikte. Se shpeshherë thon shumë profesionistën që terapia ABA është shumë strikte. Shumë mekanike. Një shembull, jo. Të lutem, një shembull, meqense ju keni trajtuar. Shembulli është që ti mëson në mënyrë mekanike dhe nxit fëmijën që të thotë një fjalë që do duhet të thotë në një ambient të saktuar. Nëse do duhet të thotë për një kuti që do duhet të ketë që ka një gjë të preferuar aty brenda, thotë hape. Dakor, po marr vetëm një shembull të komunikimit. Dhe ne ja mësojmë fillimisht me nxitje. Por ku është ndryshimi? Ndryshimi është që në fillim fare ti e mëson që fëmijën ta asimiloj diçka. Pastaj procesi të mësuarit është ky. Mbasi asimilon diçka, në mënyrë mekanike fillon dhe ta mirëmbash, të bëj diferencën midis hape dhe majep, ose hape dhe dua prap, ose dua, ose diferencën, diferenca është njohje, kur ti bën diferencim midis qenit dhe macës, ti njeh që ky është qen, është macë pavarësisht se të dyja janë kafsh. Pra ti fillon bën diferencim dhe diferencimi është gjithmonë njohje. Dakor? Kur fëmia nuk është i aftë ta bëj këtë diferencim vet, nuk është i aftë as të tregoj çfarë do. As të tregoj me gishtë se çfarë do, po ti ja mëson këtë gjë në mënyrë mekanike. Në fillim fare ja mëson. Pastaj e diferencon dhe e mirëmban, bësh performant në këtë që bën. Performancë do të thotë që ti ta bësh sjelljen si fëmijët e tjerë, në moshën që ty takon. Më pas çfarë? Më pas do duhet ta mirëmbash sjelljen që bën. Se nuk mjafton që ti ta bësh vetëm një herë, po mjafton që ti ta mirëmbash gjatë gjithë kohës. Dhe e fundit fare është generalizimi. Ti mos ta bësh vetëm me mua dhe me Arditin, me mamin dhe me babin, po ta bësh dhe me njerëzit e tjerë. Kur të pyet dikush si e ke emrin, nuk do duhet ta pyesi vetëm në një formë, po e pyet dhe si të quajnë, si ta thon emrin. A mundet një fëmijë me vështirësi të çrregullimit spektrit ta kuptojë këtë gjë? Nëse ne e gjeneralizojmë në të gjitha format, fillon dhe e kupton. Pra kjo është forma e të mësuarit nëpërmjet kësaj terapie, ku një fëmijë me vështirësi të spektrit, sidomos kur simptomat i ka të thelluara, nuk është i aftë ta bëj këtë gjë. Për më tepër, kur fillon dhe i mëson disa gjëra që janë më të avancuara siç është teoria e mendjes. E dini ju që fëmijët me autizëm, një pjesë e mirë e tyre kanë vështirësi t'i kuptojnë emocionet e të tjerëve, larmin emocionale, madje nuk e përdorin. Ky është një nga faktorët e problematikave sociale që fëmijët kanë, gjuhën e emocioneve. Nuk arrin dot të kuptojnë kur dikush është i mërzitur, kur dikush shfaq mërzi për shkak të sjelljes së atij, se nuk e kupton perspektivën, ndonjëherë duket sikur prek atë hapësirën personale të tjerëve. Ndonjëherë nuk kontrollon dot forcën. Këto janë disa elementë që do duhet, ose perspektiva e mendjes së të tjerëve, të kuptoj mesazhet midis, ironinë, cinizmin, janë gjëra shumë të rëndësishme që këto mund të mbeten gjatë gjithë jetës nëse nuk kujdesemi që herët që të mund t'ja mësojmë. Ndërkohë ai është një dhe ne jemi disa. Por ne si sillemi ndaj tyre? Çfarë duhet të ketë parasysh opinioni se nga ndonjëherë mungesa e informacionit, për të mos thënë fjalë të tjera, se ne tek ka një mesazh për ty, kemi patur disa herë
raste të personave dhe të nënave, të prindërve që thrisni fëmijët e tyre me spektrin e autizmit dhe na tregonin se si lëndonte opinioni apo sjellja sociale e njerëzve të cilët përballeshin me këta fëmijë dhe nuk dinin se si cilëshin pra disa nga pakujdesia, disa nga mos informacioni. Dyta është më e rëndësishme. Exact. Çfarë duhet të bëjmë ne? Si duhet jemi ne në ndihmë të gjithëve? Unë them në njerë, ne nuk arim do të bëjmë diçka sepse nuk dim, po të pak të mos bëjmë keq. Ajo që ndodhë më së shumë të është që ndo njerë ne jemi dhe autor të shumë sjelljeve që nuk i ndimojnë fare prindrit për të esur për para, as fëmijët. Ne jemi ata autorët që nuk arim do të mendojmë që një fëmijë me autizëm të jetë pjesë arsimit gjithëpërfshirës, të jetë pjesë e një komuniteti. Ne jemi të parët që në lojë kur e shohim ne largojmë fëmijët tan se kemi frikë se mos ndodhi diçka. Jemi të parët që e bëjmë këtë gjë dhe nuk i lëm kohë as prindit që ka vetë fëmijën në vështirësi të mund të kujdeset për fëmijën dhe ta largoj ai nëse ka ndonjë gjë që mund të dëmtojë fëmijën tjetër. Kemi shumë të vështirë ta bëjmë këtë gjë. Do thoni ju po janë të fajshëm prindit që reagojnë në këtë mënyrë ndaj në mbrojtje të fëmijëve të tyre? Nuk i bën askush të fajshëm. Po ama ne mund të jemi të parët ata që i shpjegojmë fëmijëve tanë sa rëndësishme është kontribuojmë tek ai fëmijë aty. Ne jemi të parët ata që bëjmë të kundërtën. Kam qenë vetë autore shumë mbledhje të prindërve në përkopshte në përçerdhe ku ngrem problematik të fëmijëve me autizëm që nuk duhet të jenë pjesë përbërëse e komunitetit dhe e kopshteve dhe e çerdheve. Për çfarë? Janë pjesë e jona, janë pjesë e kësaj shoqërie. Dhe çdo lloj kontributi nuk vlen gjë tjetër vetëm se për të reduktuar e para stresin shumë të madh që prindit kanë. Nëse ne do ta dinim një pjesë e mirë e tyre kalojnë në fazën e depresionit, ankthit, shqetësimit, pagjumësive dhe shumë vonë arrin që të pranojnë që mund t'ia dalin. Dhe vonojnë madje t'i vinë ndihmë dhe fëmijëve të tyre për shkak se ne nuk ofrojmë asnjë lloj mbështetje përkundërzi. E kemi stigmën gati ta nxjerrim nga vetja jonë në çdo moment. Sa shanse rikuperimi kanë? Ka një mundësi të mirë, për sa kohë një, do thosha unë 30 deri në 30% e fëmijëve kanë funksione të larta të mendjes, dhe kur kemi element të lehtë të çrregullimit të spektrit me një formë intensive të ndërhyrjes, ku të gjithë aktorët marrin pjesë, sikundër e përmenda që në fillim, ne mund të kemi edhe atë që quhet recovery from autism. Për prindrit të cilët nuk kanë informacion, mund ta shkruajnë Deborah Kane, studimin e fundit, që tregon qartazi më këmbjen nga simptomat e autizmit. Si duhet jetë një prindi kujdeshëm që të dalloj specialistin e duhur në trajtimin e fëmijës? Kjo është shumë e vërtet. Kjo është një nga pytjet më të mira. Minimalisht, do duhet që të kërkoj ndim tek neuropediatrit. Specialisti i parë që do duhet për mua të jetë pjesë e vlerësimit, është neuropediatri. Dhe pastaj të shkoj dhe në aktorët e tjerë, ose specialistët e fushës së zhvillimit, psikologët të cilët janë të specializuar dhe të certifikuar për të trajtuar protokole të standardizuara që mund të vlerësojnë elementet funksional të zhvillimit të fëmijës. Më fal, dikush më pyet, nipi 12 vjeç me spektrin e autizmit, kohët e fundit është bërë shumë agresiv. Sa kalon në dhunë ndaj mamës së tij dhe vllajit. Ky, do thosha unë, është kjo do thosha unë është pjesa më e vështirë e trajtimit. Pjesa më e vështirë që përballet, jo vetëm bota, por sidomos dhe shoqëria shqiptare që nuk është e përgatitur të trajtojë fëmijët e rritur dhe adultët që janë pjesë e çrregullimit të spektrit të autizmit. Nuk jemi të përgatitur sidomos format severe ose të rënduara të çrregullimit të spektrit të autizmit. Çfarë duhet të bëjmë? Kërkojmë protokolle të tjera. Mbrojtje, kujdesi, specialistë që janë të trajnuar në mënyrë të dedikuar për fëmijët e rritur ose adultët që vuajnë nga vështirësitë e rënduara të kësaj natyre. Në qendrën tuaj sa specialistë të tillë keni? Në qendrën tonë ka 12 specialistë që janë për vështirësitë e moshës së hershme, deri në moshën 5 deri në 7 vjeç. Ne ende nuk kemi specialistë në Shqipëri, në gjykimin tim, që janë të mirë trajnuar për moshën
e fëmijërive. Kemi edhe vetëm 1 minutë. Dikush thotë si mund të takojmë doktoresh. Atëherë në Instagram ju që më pyesni, unë kam bërë tag Denatën, kështu që mund të klikoni dhe mund ta pyesni, besoj do jesh në dispozicion. Patjetër. Dhe meqense jemi në 37 sekondat e fundit, më thon, po e bëj pyetjen për 5 sekonda. A ka fund trajtimi? Për disa fëmijë fatmirësisht po. A për ka? Për disa të tjerë trajtimi mund të zgjasë dhe gjatë gjithë jetës. Po pra, format e trajtimit nuk janë afatshkurtër. Edhe kur ato përfundojnë një moment, nisen që në moshë të hershme dhe është afat gjatë. Nuk llogariten me javë, llogariten me muaj ose me vite. Unë falenderoj pafund. Faleminderit ju profesor. Gjithmonë është impresionues takimi me ty dhe frutdhënës. Faleminderit shumë. Gjithmonë në shërbim të telespektatorëve dhe të kujt ka nevojë. Faleminderit Denat, të falenderoj.